Mirëmëngjes, përshëndetje për gjithë shikuesit nga Holanda Cup Gjirë, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjes në sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Do të kemë zgjidhje partë, një me titull kryesor të gazetave për sot, çfarë shkruhet pra në të përditshme që kanë mbritur në redaksi, sot jemi ditë premte, në datën 26 korrik për vitin 2024, pas do të komunikojmë për temën e ditës, jo vetëm, por shkurtimisht edhe një vëzhgim në rrugët e kryeqytetit sa i përket pra lëvizjes qarkullimit të automjeteve. Nisim pasurin në shtypit me gazetën Panorama Spar, duke u ndalur në kryeartikullin ka të bëjë me kompensimin e pronarëve. Fokusohemi edhe më konkretisht kompensimi lista pronarët që përfitojnë nga fondi 206 milion lek. Ndërtime dhe legalizuara. Në mbledhjen e fundit të këshillit të ministrave, është vendosur kompensimi financiari pronarëve të pasurive të paluajtshme që preken nga ndërtimet e legalizuara në Durrës, në Dibër, në Vlorë, në Korçë dhe në disa zone të Tiranës. Gazeta sill sot listën me pronarët e mbi 10.000 metrave katror të zaptuara nga palë të treta, të cilët përfitojnë nga fondi total prej më shumë se 206 milion lekësh. Shumë e kompensimit financiar do të vihet në dispozicion nga Agjencia e Trajtimit të Pronave. Faqen 13 mund të lexoni më tepër dhe po ashtu për kush është interesuar mund të shoh të kontrolloj në listë nëse është edhe emri i tij apo emri i saj. Pse mbajtët të fshehtë koncensionin Partia Demokratike, kosto e fryrë për Thuman Kashar, 224 milion euro për 20 km rrugë. Simi autoritet kontraktor për të gjitha koncensionet, debate me Sagron Shehajt dhe Ministrit Finansave, Ervin Mete, dje në seancë parlamentare, pra, dhe ku ka qenë një interpelancë me ministrin kërkuar nga deputeti i opozitës. Seanca maraton, Partia Demokratike akuzë Partijës Socialiste se mban peng raportin e KLSH-s për kontrollin e lartë të shtetit. Sot votohet zgjedhoria, por sa deputet do të zgjedhin kryetarët? Opozita kërkoi raportimin e kreut të KLSH-s në parlament. Jurita Tabaku ka deklaruar planet e qeverisë janë ta mbyllin, duan ta kthejnë në një gjykat. Poker 2 arrestohet djali i Ymer Lalës, lojra të jashtëligjshme në lokal. Vendimi, radhe maska e fundit, flutura Açka ikën nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, arsyet mund t'i lexoni në Brendësi në faqen 2. La Traviata, si u vu në sken 82 vite më parë, opera e parë në Shqipëri. Do të shohim këto momente rubrikën histori dosier, vjen faqen 17 nga Bashkim Qeli, që është studiues, Nimete Progonati, jeta e partizanes që u vra ditën që mbushi 15 vjeç, letra e Shefqet Peçit për familjen Zhan Darka Shqiptare. Dhe së fund një opinionet e ditës, në faqen e parë janë tre shkrimet opinionet e pasqyruara, Pëllumb Nako sjell opinionin me titull Policia si batuta e Einsteinit. Nga Xhevat Mustafa mund të lexoni Mjekësia falas, korrupsioni i shtrinjt. Dhe Piro Ahmet e shkruan Krye grotesku i harkut Euro-Atlantikas. Mirë, këtu ishin gjitha zhvillimet, materialet e gazetës Panoramat, pasqyruara në numrin e kësaj të premteje. Elon pas këtë të përditshme, zhvendosim me gazetën e radhës, është gazeta tema, dhe të kemë mundësi që të fokusohemi dhe të shohim gjithçka pasqyrohet edhe në këtë të përditshme. Në foton kryesore në gazetën tema, është Enke Lejda Libeaj dhe Arbia Galliu, për një tjetër deputet i Partisë Demokratike. Deputet opozitës mund të jemi tashmë të dalë nga listat e Partisë Demokratike, duke referuar dhe situatën në opozitë. Pse po ikin nga PD-ja deputetët që mbështetën Lulbashën? Largimi nga partia që tani takon Berishës. Pra, edhe njerë, jo më kotë e bëra atë hyrje, pse po ikin nga PD deputetët që mbështetën Lulbashën? Faqet 4 dhe 5 mund të lexoni më tepër, apo ndoshta le të themi përgjigjen e kësaj pyetje. Sali Berisha, thirrje qytetarëve nga maja e balkonit, shkatroni sportelet në rrugën e kombit dhe autostradën Thuman Kashar, mos paguani lek se jeni të varfër. Pakti i dytë Rama Berisha që forcon pushtetin e tyre.
kandidatët në dy lista në 2025-ën, sa cakton kryetari dhe risku për ata që zgjidhen nga populli, llogarit për çdo qarkë gjeni në faqen 3. Dëshmia ishte dënuarit politik, në burgjet politike kishte komunist fanatik që për çdo fest kombëtare apo partijake, për vjetor lindje e përkujtimore, t'i uronin jetë të gjatë Enver Hoxhës. E lexoni këtë zhvillim në faqet 10-11. Arrestohet djali i biznesmenit Ymir Lala dhe nipi i flamur Nokës. Antena brenda familjes muli autokritik për shkelje të normave të partisë. Brazilia, Argentina dhe me radhë nga cilat shtete e importon Shqipëria mishin. Kalojmë tek opinionet e ditës. Mero Bazë shkruan intervista e Ahmetajt si zhurmuese e pazarit për kodin e zgjedhjeve. Betona Gjiu shkruan, ose më saktë sjell opinionin, kryeministër, çka mund të të bëjnë tjetër që të kuptosh poshtërimin? Koha e batutave mbaroi, është opinioni apo komenti që sjell pra Dritan Hila, dhe kjo opinion ka të bëjë me zgjedhjet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por më të plota të gjitha opinionet, jo vetëm ato të Dritan Hilës, do të kemi mundësi që në pjesën tjetër të programit i shohim pak edhe më konkretisht. Ndërkohë, e lëm pas edhe gazetën Tema për të zhvendosur pa burko me gazetën Dita. Gazeta Dita është e radhë, zhvillimi kryesor vjen nga Fatos Tarifa dhe ka të bëjë pra me garën presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shohim në këto momente edhe më konkretisht, Fatos Tarifa shkruan thjesht Kamala Harris. Zgjedhjet në Amerikë, një luftë politike e kulturore, analiza e tarifës për analistët e kafeneve dhe shqiptarët pro Trump. Idhujt kanë qënë gjithmonë afeksioni ynë dhe rendja verbërisht pas tyre, një sport popullor të paktën në këta 100 vitet e fundit nga luftë e parë botërore e këtej. Por gjithë këtë shkrim për zgjedhjet në Amerikë nga zoti Fatos Tarifa keni mundësi të lexoni nga faqja 4 deri në faqen 6. Ekskluzive Dita, edhe në këto zgjedhje, më shumë se gjysma e parlamentit do jenë shpirtra të vdekur. Analizë nga Bedri Islami. Dëmi që ka shkaktuar parlamentit shqiptar, por dhe shoqërisë shqiptare, vendosja e gjithë politikës në dy duar që aq sa marrin e japin me njëri tjetrin. Skanoni barkodin deri sa vdekja të nëndaj, kush mund të udhëheqë Rusin pas Vladimir Putin. Betëm nga zetën Dita me të tjera zhvillime, histori, ditën që vdish Musine Kokalari në Rëshen, unë gjeta të shkruara me dorën e saj, dëshmia e rral e fqinjit prej 15 vitesh dhe varmihësit të saj, vlonjatit të internuar, i cili kujtoni gjithë shka me imtësi, lidhur me shkrimtaren e njohur, në brendësi, historia vizitës e Enver Hoxhës në mirë ditë në vitin 1968. Trashgimia, UNESCO miraton vendimit për Beratin, Gjirokastrën dhe Butrintin. UNESCO kërkon një hartë të kufive të pronës së Butrintit, të cilët e janë ndryshuar nga qeveria shqiptare pa djenin e tyre. Në brëndësit gazetës Dita, listat e mbryllura, pakti skem që pengon zgjedhjen nga votuesit. Përplasjet e raporti vjetori KLSH-s prej kontrollit lartë të shtetit, moll sherri e PD-s dhe PS-s. A i vrau Ali Pasha inxhinierët francez rëfimi për rubrika shëndetit, këshillat e mjekut për çrregullimet e të nxehtit. Nga gazeta Dita, do të kalojmë me gazetën shqiptare. Jemi në sy gazetës shqiptare, por pa tjetër, me gjitha zhvillimet që pasurojnë në faqen e parë, duke ndalur tek krye artikulli, zëri i Amerikës BE, pra Bashkimi Evropian, i sheh si problem prokurimet publike. Raporti i Komisionit Evropian, keq përdorim i burimeve shtetërore në fushata elektorale. VOA, Komisioni Evropian zjerë në pad dobësitë e sistemit të drejtësisë, vlerësohet SPAK. Korrupsioni, fenomeni konsiderohet i përhapur në shumë fusha. Vjojmë opinionet e ditës, nga zetën shqiptare, dy janë shkrimet që pasyrojnë pa tjetër me autorët ndryshëm.
Nga Artura Jazi mund lexoni Kallash dhe Miliona. Nga Batona Gjiu, kryeministër, çka mund të të bëjnë tjetër që të kuptosh poshtërimin? Të dhënat e sistemit Teams shiten online, Ervin Saljani, cënohet siguria kombëtare, mund t'i marrin shërbimet e huaja. Deputet i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, qytari qeverisë ra nga përçmimi popullor. Replikat Butrinti, Blendi, Gonxhe, nuk ka projekt biznesi, ADF 55 milion euro për trashëgimin. Ekspertët zgjedhor shikullojnë PDPS, dakordsim që vjen për interesa personale, ndryshimet në kod, munges vullneti për demokraci. Kemi dhe zhvillimin nga aktualitetin, nga zëdhën shqiptare, hetimi, krijuan kompani për të pastruar parat e fituara ilegalisht, prokuroria e Tiranës çon për gjykim një shqiptare dhe tre huaj. Skandali tek onkologjiku, zbardhet vendimi i GKKO për masat e sigurisë ndaj 7 mjekëve dhe infermierëve. Rubrika dosier nga Fatos Veliu, Gjelok Marko, në kampin e Dakaut, Ali Kuqi, në barakat e komunistëve. Historia dramatike, Ardian Serica, djali Verber Elbasanës, iku në Francë me eksodin e ambasadave. Kjo është një gjitha zhvillimet dhe materialet edhe për Gazetën Shqiptare. E radhës është Gazeta Telegraf, do të fokusohemi në këtë të përditshme, me zhvillimet e faqes parë, ku sot si çdo të premte pasqyrohet edhe suplementi Pena Shqiptare. Por së pari, shohim zhvillimin kryesor. Piro Vëngu vullos 12 milion euro konsulens për portin e ri. Pazar në tavolin, pasi dorzuan trualin e portit të Durrësit në duart e arabëve, Piro Vëngu jep 12 milion euro që kompanit të mbikëqyrin dhe t'japin mendime për portin e ri në Porto Romano dhe do kushtoj shqiptarve edhe 420 milion euro të tjera ja skandali lexoni në faqen 9. Kryeministri Rama, Shqipëria është kthyer në bastion të turizmit fal investimeve. 75.000 turistë vizituan Muzeun Etnografik të Krujës. Reforma zgjedhore, mbi 70% të deputetëve të ardhshëm do t'i caktojnë kryetarët e partive, ja prapa skenat me listat. Kaosi social, 500 milion euro të mbledhur nga taksat nuk shkojnë për investime, miliona fonde shkojnë për krimin dhe jo shkollat. Më shumë se e keqja trishton pafuqia ndaj saj. Profesor doktor Artan X. Duka, në një demokraci normale duhet të funksiononte drejtësia, ndëshkimi me votë dhe referendumi popullor. Me ligjin e ri zgjedhor, vota kapet, politika e ka bërë qytetarin e pafuqishëm. Ai nuk ngrihet më në shesh për veten e vetë, por vërtitet në qelfullin e mbjetesës dhe të halleve pa fund. Kurbanët e parë të Enverit, figura të shquara të luftës, profesor doktor Elmas Leci, që është drejtori ekzekutiv i Institutit të Sigurisë dhe Mbrojtjes. Ekskluzive, historia pa njohur e pusullave dhe raporteve me shkrimit e Enver Hoxhës, që eliminoi një nga një figurat e shquara të kombit dhe skemat për zhvlerësimin e tyre publik. Ja lista me rival politik, partizan, adetar, deri tek rrje dhe dëshmive për eliminimin e Qemal Stafës. Opinionet Gjevat Mustafa shkruan mjekësia falas, korupcioni i shtrejnët. Ohri i grabitur shqiptarve nga Pëllumb Gorica. Milionat e korupcionit, të dënuarit e firit, letër deputetve, burgu është kthyer në agjensi turistike për zyrtarët që kërkojnë dozën e rushvetit 1.500 euro. Deputetët bashkojnë votat për të marrë një rog shtes shpërblim se kanë marrë pjesë në komisionet hetimore. Kemi këto mendë rubrikën Mjeku në Familje, hipertensioni gjatë verës, ja faktorët e rrezikut, shenjët, këshillët dhe trajtimi, si të kuroni problemet e tendinave e ligamenteve në trup dhe simptomat e dhimbjeve që nuk duhet t'i anashkaloni.
Suplementi Pena Shqiptare, një suplement letrar kulturor siç dhe Kosova që vjen nga Gazetën Telegraf çdo të premte. Nga përparim Kabo mund të lexoni Lam Tumire dashur nga qielli vim e në qiell shkojmë. Elida Buçpapaj tek ura mbi Ibër. Nga Zia Çela, kolegët, ah, kur shprehen kolegët. Jeronim Derada, oh, po përse dashuria nuk është e përjetshme. Natasha Lako, më ka dashur vërtet, vullnet mato, ku jeta një më i shpirt. Mimoza Qobo, lotin e dhimbjes mbaj në cepat e syve. Mirela Leka Gjava, fjalet që i mbuluan fletët, Mimoza Osmani, do të doja. Jakov Zoza dhe Romani Lumi vdekur. Maksim Qolaku, herën tjetër do ketë. Majlinda Bushja, dashuria Vaso Papaj, kish mjaftuar një vështrim. Spase Thanasi, paqe nën Ullinj. Rahman Gjafer Lari, me fëmi nuk ungopët. Latif Fodulli, si qeshin valzat. Ali Bregu, i vogli të nxjerrët palarat. Nga faqja 12 në faqen 19 suplementi Pena Shqiptare, me cilin ne përfunduam dhe Gazetën Telegraf, gjithmonë në zhvillimeve në këtë të përditshme, për të kaluar pa humbur kohë edhe së fundmi në Panorama Sport me zhvillime sportive të ditës. Fokusi është tek skuadrat shqiptare që kanë luajtur në Kupën e Evropës gjatë ditës së djeshme, por sot nisi edhe Olimpiada për lojrat olimpike të Parisit. Partizani bie në Gjeorgji, shehi ndikoi arbitri. Të kusht humbasin mes tensionit kundër Iberias, Rapaj lë ekipin me 10 futbollist. Mba dhe Zeka Mister, trajneri beson do të jetë ndryshe në kthim. Ndërsa Egnatia feston në Island, hap gjigant drejt kualifikimit. Tetova, trajneri Egnatias ka deklaruar mund të dyfishonim tani vjen më e vështira. Agenda e ndeshjeve në ligën e konferencës dje Iberia Partizani 2-0. Vikingur Egnatia 0-1. Brondby me Lapin e Kosovës 6-0, pra ka fituar Brondby. Ndërsa sfida tjetër, Brejta Blik Drita 1-2, pra ka fituar Drita e Kosovës. Kapiteni Kuqezi, Gjim Shitin e duan në Katar, Atalanta e dyzuar. Bardhe Blut, Tirana, klubi në kërkim të dy mbrojtësve. Firmo Stafili, Vllaznia, kthe një shkodran për mes fushën. Leshi te Laçi, Janku ikën nga Dinamo, Bylis merr tre brazilian. Flamurtari si Uragan, ofertë edhe Muratajt. Vlonjatët fiksohen me lojtarët e Partizanit, kërkojnë me çdo kusht edhe me sfushorin. Analiza e legjendës, Jani Kaçi, pris një sezon pa nivel Skënderbeu bind. Zhvillimet nga sporti ndërkombëtar. Paris 2024, nis Olimpiada, sekretet e një ceremonie historike, që për herë të parë, le të themi, nuk do të bëhet në një stadium apo në ambient mbyllur nëse më dëgjojnë, por do të bëhet në ambient hapur kryesisht pra në një pjesë gjatësisë së lumit Sena. Trajneri Mota, Juventusi është gjithçka, Juventusi është gati për gjithçka. Kreu i klubit Kardinale Milani do suksesin misioni sapo filloi. Mercato plani i Interit për Gudmundson, Depay e Berardin. Spanjë, Barça prezanton Flik, Laporta, blejmë këduan. Mirë, me zhvillimin e futbollit europian, mbritën fund gazetës Panorama Sport, që do të thotë mbritën fund edhe të pasurës shtyvit për ditën e sotme, në numrin e kësaj të premte e për datën 26 korrik të vitit 2024.